Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, mirë se jeni në emisionin Kendveshtrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me nën kryetarin e Partisë Agrare Metaliste, zotin Arben Tafaj. Zotin Tafaj, mirë se jeni në emisionin Kendveshtrim. Përshëndetje, mirë se jeni. Zotin Tafaj, doja të dija kush është Kendveshtrimi juaj në lidhje me rezultatin e zgjedhjeve. Pati një humbje të madhe për opozitën, ashtu si thonë. Si e lexoni ju këtë lloj rezultati? Sigurisht zgjedhjet te 2017-s regjistruan një humbje të thellë të djathës shqiptare, do thoja, po të Partisë Demokratike në radhë të parë, një humbje e cila në fakt duhet lexuar paksa më gjerë se sa thjesht një 4 vjeçar, do themi, pra një mandat 4 vjeçar apo puna e 4 viteve të Partisë Demokratike në opozitë. E them kështu për shkak se kemi një sër, një klim ndryshimi në vetë Partinë Demokratike, pra në vetë përbërjen në strukturat, në leadershipin e kësaj partie. Së pari, unë gjykoj se Partia Demokratike sot po kalon një katarsis, të cilën e kanë kaluar, domethënë e ka kaluar Partia Socialiste në radhë parë me Zotin Nano në vitet e para, pra në 91-shin kur u krijua, kur iku krejtësisht leadershipi i vjetër dhe erdhën element të ri. Më pas në 2005-ën kemi përsëri një tjetër ndarje nga si thush strukturat e vjetra për ta rifreskuar me të rinj dhe sot Partia Demokratike në një farë mënyre po le të themi, po bën katarsisin e saj, pavarësisht se në 2005-ën Partia Demokratike kishte një futi, pra pranoi hapi dyert për një le të themi plejat politikanësh të rinj që ishte në atë kohë me koperturën e Kopit, të cilët ishin të rinj, të studiuar jashtë, të cilët sollën faktikisht një frymë të re, por mbi të gjitha rritën shpresën dhe besimin tek Partia Demokratike. Në fakt ndryshimet e sotshme nuk janë të ngjashme me të 2005-s. Janë pra ndarja me një trashëgimi, le të themi, të Partisë Demokratike dhe le të themi synimi i leadershipit të Partisë Demokratike për ta rifreskuar këtë parti, për të sjellë le të themi gjak të ri, për të sjellë mendësi të reja, për të sjellë njerëz të ri për një periudhë, le të themi, të pra jo për 2017, por për një të ardhme, le të themi, politike tjetër të Partisë Demokratike. Kush ishin shkaqtarët, zotë Tafaj, pas jush? Duke parë tash, pra, duke vënë në themel të humbjes pikërisht këtë lloj ndryshim, pra transformimin e strukturave të leadershipit të Partisë Demokratike, në radhë parë mund të themi se sepse në një farë mënyrë ishte dhe e nevojshme të bëhej kjo në parë në syrin e kërkesave që kishte që solli koha për Partinë Demokratike. Së pari, zoti Basha nuk arriti për 4 vite të bëhej, le të them, të vendoste disiplinën politike brenda partisë politike. Pra kishte një grup nuk po e quaj kundërshtar, pavarësisht se realisht koha tregoi që ata ishin grup kundërshtar më në partisë, po që ishin një grup kontestues të vendimeve të zotit Basha në të gjithë vendimarrjen e tij politike, duke krijuar kështu një lloj çoroditje edhe të strukturave në bazë të Partisë Demokratike. Zoti Basha zgjodhi ti largoi këtë nëpërmjet moszgjedhjes, pra jo ti largojnë nga partia, sepse sigurisht partitë e sotme nuk mund të marrin të tilla masa, por që nuk i përfshijuan në listat e kandidatëve për deputet. Këta së bashku me një pjesë të madhe të tjerë sot bëjnë një grup, le të themi, që i qëndrojnë përballë Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, periudha parazgjedhore e zgjedhjeve pati dy momente shumë të rëndësishme. Pati momentin e parë që ishte një periudhë 3 mujore, 90 ditore të qëndrimit në çadër, pra të kontestimit, le të themi, të regjimit të zotit Arama, po e quajmë, të regjimit politik, pra me kauza realisht të drejta. Zoti Basha ngriti kauzën kundër drogës, pra nuk vjen gjë për Haromit, u tha shprehimisht, pra gjitha të kia vin për drogës. U ngritën vota zgjedhjet e lira dhe të ndershme, që nuk besoj se ka ndonjë shqiptar që thotë
nuk duhet të jenë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, pra u ngritën disa kauza shumë të drejta. Megjithatë, u pa qartë se kauzat e drejta në këtë terren politik që kemi ne nuk përthithen siç duhet dhe pam që zgjedhjet u fituan nga zoti Rama, krejtësisht pa asnjë program politik, pa ndonjë premtim të drejtë për drejtë, pa mbajt ndonjë qëndrim kritik në raport me 4 vitet e udhëheqjes së tij, pra sepse një lider politik të fitosh me këtë lloj fitorje, me siguri i ke botë të tjerët të mendojnë që ky ra pardon për 2-3 gabime, por ama do t'i bëj mirë këto. Spam në gjotë të në reflektim të kësaj natyre, gjithsesi në kontrast me kauzat e drejta që u ngritën në zgjedhje, fitoi linja apo qëndrimi politik i zotit Rama. Nga ana tjetër, shkaku kryesor i humbjes ishte marrveshja e 18 majt. Marrveshja e cila, për hir të vërtetës, duhet thënë që ishte me bekimin e ndërkombëtarëve, madje me insistimin e ndërkombëtarëve, në pretekstin e stabilitetit politik të vendit, të futjes, le themi, të forcave politike në rrugën e drejtë të zgjedhjeve demokratike, pra humbje fitore nuk ka shumë rëndësi, e rëndësishme të futesh në zgjedhje, por që në fund fundit këto dy forcat kryesore politike të cilat morën vendime dhe që bën këtë marrëveshje, le themi, e çfrytëzuan këtë marrëveshje për mbijetesën e tyre politike. Dhe nga ana tjetër për t'ju kundërvën apo për të shmangur partitë e vogla. Kjo pa qartë se si një pjesë e partive të spektrit të majt nuk dolën fare sepse normalisht nuk arrinin të kapërcenin pragun e 3% në të gjithë qarqet e vendit, pra dështuan për shkak të pragut, për shkak të kodit, ndërsa pasi dolën nga marrëveshja, partitë e spektrit të djathtë që mendonin, gjykonin apo prisnin që të ishin në aleancë parazgjedhore, pra në koalicion parazgjedhor me Partinë Demokratike, nuk e përfituan, le të themi, këtë lloj bonusi që sjell koalicioni parazgjedhor dhe që sigurisht bekimi e të dy palëve dhe nuk arritën të përfaqësohen me deputet, pra një pjesë e madhe njeli jashtë listave, një pjesë tjetër kontestuan pozicionin që kishin në lista, ju e dini. Ndërto ishte edhe zoti Duka, do të thonë, partia juaj. Jo, ne nuk e kontestuam pozicionin, përkundërzi ishim të vetmit që ne e pranuam. Ne dolëm të humbur, do të thonë, nga këto zgjedhje. Patjetër që dolëm të humbur, por ne e pranuam me konsciencë pozicionin kritik në listat e zgjedhjeve, qoftë zoti Duka në Durrës, qoftë në kandidati në Tiranë, qoftë kandidati i fjetë. Ndërsa në Peshkopi mos harroni që mesadik kryetari i legalitetit nuk pranoi të ishte kandidat për shkak se ishte i gjashtë në listë. Apo ja, kemi disa që ta ndërheqen, thonë nuk futemi sepse ishin pozicione jo kritike, por ishin pozicione të humbësish. Ndërsa Partia Agrare Ambientaliste për hir të vërtetës doli ishte humbësia më e madhe do thoja nga të gjithë partitë e vogla sepse në fakt pritshmëria për Partinë Agrare Ambientaliste ishte diku midis 4 dhe 7 deputetëve. Pra e kuotuar para zgjedhjeve midis, do të them, midis PDU-s dhe LSI-s. Pra në këto nivele kuotoheshim ne para zgjedhjeve. Dhe kur futëm pikërisht në vende ku marzhi i fitimit ishte, le të themi, shumë kritik, aq më tepër pra që nuk u përfaqësuam në parlament, unë besoj që Partia Agrare Ambientaliste ishte humbësia më e madhe, pra strategjikisht luajti keq, thoshta. Po, strategjikisht luajti keq. Analiza është një analizë shumë e thellë për ne si parti brenda grupit tonë, cilën ne do ta trajtojmë, por desha të them që nga partit që realisht kuotoheshin lart, Partia Agrare humbi shumë. Ka patur debate brenda Partisë Agrare Ambientaliste lidhen me këtë gjë, domethënë të përfshihet listat e PD-s ose të dilin vetë? Ka pasur debate, ka pas diskutime në fakt lidhur me këtë, për shkak se Partia Agrare Ambientaliste në formësimin e saj, pra ka pas edhe le të themi përfaqësues që vinin nga e majta, përfaqësues që vinin nga e djatha dhe shumë veta e shihnin që mund të ishte më mirë të dilnin vetëm, disa të tjerë e pan thonin duhet të futemi si thosh në listat e Partisë Demokratike, megjithatë futja në listat e Partisë Demokratike u bë pasi u bë marrëveshja dhe
le themi ishte pamundur që të bëjë një lëvizje tjetër. Pra në një farë mënyre, me qenë se jemi dhe ndurës, Partia Agrare Ambientaliste do të hyrte në një nga këto varka, në një nga dy vapore, dy tragetet, ose ke ky krah, ose në krahun tjetër, sepse e tillë ishte edhe kodi elektoral që të si thush, qoftë frikën e numërimit të votave, do thonë mungesa. Po e para punës frika e numërimit të votave, mungesa e komisionerëve, pragu 3%, shumë hile të tjera, të cilat ishte shumë e thjeshtë i parashikojë përpara se sa të fillonin zgjedhjet, sepse ne e dimë, pa jemi gjithë njerëz me eksperiencë në atë parti. Kurse po të ishe brenda listave të Partisë Demokratike, pra në vaporin tjetër, le të themi do të kishte paktën të ruajtur votën. Mirë, po rezultoi që një nga anijet humbet dhe të fundit që do dilnin do të ishin njerëzit më të sigurt, më të garantuar fjalëdhënët edhe fjalëmbajturit. Dhe të fundit që do dilçim ishim ne. Sigurisht partitë aleate të tjera qitën kryetarët e tyre, kurse ne që ishim, le të themi, partia më e mbështetur elektoralisht dhe që punuam jashtëzakonisht shumë për hir të të vërtetës në fushat, ne mbetëm pjesë e anijes që po mbytej bashkë me kapitenin. Nuk ju pam asju në listat e Tiranës, do të ta fajë? Jo, nuk isha në listat e Tiranës, ma dje në një emision të juaj në këtu në kam skeruar këtë pozicion. Në listat e Tiranës u bë një luftë madhe për të hyrë minimalisht një përfaqësues i joni, dhe ne gjykum gjithë si trup drejtuese e partisë, që në listë Partia Agrare Ambientaliste të dërgonte të parë në listat e Tiranës, ishte zoti Adi Alxhymeri, i cili kishte bindjen së bashku me ne gjithë që 13 apo 14 veta, unë bendoja që edhe 14 në Tiranë do të dilte, por që ndodhi ajo e papritur e madhe që Tirana me zinë zori 11 përfaqësues, madje ju e dini që i 12 ishte edhe zoti Gerd Bogdani që nuk arriti të futej në parlament, domethënë. Ka patur një analizë brenda Partisë Agrare Ambientaliste në lidhje me këtë gjë? Jo, ne nuk kemi bërë akoma një analizë të tillë, për shkak se tash janë dhe pushimet e verës dhe njerëzit janë të shpërndar, por që sigurisht në fillim të shtatorit deri ka data 15-20 shtator ne do të bëjmë analizë, do të mbledhim strukturat, do mbledhim asamblen dhe do të gjykojmë, le të themi, shkaqet pse ne gjendemi sot në këtë pozicion. Çfarë pritet të ndodhë me këtë parti, zoti? Me Partinë Agrare Ambientaliste. Shiko, Partia Agrare Ambientaliste për hir të vërtetës sot pra nuk do të përfaqësohet në parlamentin e arshëm. Por partia jonë është një parti kauze. Një parti kauze e një kauze që nuk shterr dhe nuk mbaron kurrë. Që do thotë, është e asaj kauze e cila është artikuluar vazhdimisht gjatë gjithë historisë së pluralizmit shqiptar, por që për hir të vërtetës bujësia është sektori më i prapambetur. Ju e shihni sot që me gjithë fitoren e bujshme të Partisë Socialiste kanë dalë në terren njerëz që po mbledhin, po bëjnë dëgjesa dhe po mbledhin opinione apo po mbledhin të dhëna çfarë duhet bërë me bujësinë, me ndërtimin, me industrite e ndryshme që ka vëndi ynë, gjëtë cilat do të ishin pjesë e një programi. Faktikisht sot përbën dë gjesa. Unë jam shumë i bindur që ne do të kemi kontaktet tjera dhe do më lidhemi përsëri në këtë studio dhe do themi që me gjithmen u bën dë gjesat, ne edhim që bujësia sjell 20% të ardhur në GDP, por që merë vetëm 2%, do më thonë, degë ekonomisë sjellë 20% dhe që ekonomia i falë i jepë 2%. Do më thonë, logaritëse në qëfar vëmëndje e kanë pasur qeverit e radhës bujësin. Partia Agrare Ambientaliste ishte me programin e saj, do më thonë, e shpalli, një program i cili u prit mirë shumë, kryesisht në zonat rurale, por që për fatin e keq nuk arritëm të përfaqësohemi në parlament, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do t'i ngrejmë çështjet e bujqësisë dhe nuk do të jemi përsëri, le të themi, në front të betejës për të realizuar këto kauza, pavarësisht kudo që të kemi mundësi të themi, në si shoqëri civile, si forcë politike, apo në media të ndryshme, sepse në fund fundit jeta vazhdon, nuk do të thotë se si në parlament dhe duhet mbyllësh gohen edhe të shkosh në shtëpi. Dovaj, si shifni debatin lidhje me garën brenda Partisë Demokratike? Kemi një kandidim me zotit Basha dhe zotit Selama. Si shifni, Selama, falni, si shifni këto garën?
Zoti Selami është në drejtën e tij për të kandiduar dhe do të kishte qenë realisht shumë tepër se sa kaq nëse Selami do të dilte, domethënë edhe si përfaqësues I një numri relativisht të madh të atyre, të cilët me sa shoh nuk janë pjesë e kësaj gare. Pra Zoti Selami ka dalë edhe le të themi me parimet e veta demokratike si një sfidant pra që do të garoj përballë Zotit Basha. Por që nuk e shof Zotin Selami si përfaqësues I atij grupimi që sot thot grupimi anti-Basha. Pra unë I ndaj në dy grupe këto, paktën kjo është në perceptimin tim, që do thot ka një grup që mundohet të anatemoj apo të kritikoj qëndrimet apo sjelljen politike të Zotit Basha, ka dhe Zotin Selami I cili është për mendimin tim më konstruktiv dhe që ka dalë përballë dhe ka thënë unë për sipër garën. A është kjo garë në kushtet barabarta? Zotit për Zotin Selami thot jo. Ndoshta do të kishte pas disa korrigjime që lidhen me çështjen e listave apo me çështje të tjera që kanë bënë me paritetin në garë, por Zoti Selami thotë gara është e vështirë, por jo e pamundur për të fituar. Unë shoh një garë lojale dhe gjithsesi mundohet të sjell argumentat e veta për të qenë fituesi kësaj gare. Po lëvizja që ka nisur brenda Partisë Demokratike, e pikërisht nga Zoti Padozi. Pikërisht kjo lëvizje pra, të cilën nuk I shoh të dyja të mbivendosur ose të pjesë të njëra tjetrës. Lëvizja nga Zoti Patosi, apo pse jo dhe nga një pjesë e madhe e tyre, është në një farë mënyrë pjesë asaj pjesët partiz demokratike, e cila ka qenë e lidhur ngushtësisht me Zotin Berisha, pse jo kanë qenë drejtusit e opozitës shqiptare dhe të këti vëndi gjatë kohës kur Zoti Berisha ishte në kryet politikës së djathtë, le të themi, sepse sot është paksa I tërhequr. Dhe që I shoh deri diku paksa jo shumë të orientuar. Pse e them kështu? Sepse normalisht ata po ecin si një lëvizje jashtë Partisë Demokratike. Jashtë Partisë Demokratike janë pjesë e Partisë Demokratike, por si lëvizje jashtë kësaj partie. Por që Zoti Basha dhe këta kam përshtypjen që çdo ditë më shumë po I ndajnë, le të themi, sinoret e tyre, gjithë secili po shef në zonat e veta. Pra Zoti Basha do të jetë një lider autoritar mbrenda Partisë Demokratike me njerëzit të cilët I ka sjell vetë, I ka gjetur aty, janë afruar sepse fundi një parti politike I ka të gjitha flukset I pranon dhe që në gjykimin tim Zoti Basha mendon që është më mirë të kesh një parti solide që ta drejtosh apo jo, përsa kohë që ke edhe mandatin e drejtimit, se sa të kesh edhe disa të tjerë brenda dhe të mos e mori vesh njëri se njëni bi thumit, tjetri bi patkojt. Merret ky vendim, dalin zërat, jo po ne jemi kundër asaj. Ka paralelizëm kjo me Zotin Rama në vitin 2009? A ka paralelizëm? Absolutisht që ka paralelizëm, po në të njëjtën. Shiko, këtu ne themi Zoti. Ne themi Zoti Rama, Zoti Basha, Zoti Nano, Zoti Berisha. Fundit këta janë forma të strukturave politike. Kështu ecet nëpër partitë politike kushdo qoftë lideri. Për një moment ka qenë Zoti Rama dhe ne ja atribojmë atij. Por në fundit, a mund të kuptohet një parti politike ku ka 5, 6, 7 nukle mbrenda apo jo grupacione, të cilët nuk lejojnë të drejtosh? Si mund ta kuptosh këtë? Po jo, po kemi demokraci. Ore, demokracia është kjo, që një parti politike, nuk po them propozimi kryetarit, po propozimi gjithsekujt, të debatohet deri në fund, të dalë zëri kundër, po në moment që merret ky vendim, atëherë edhe kundërshtari më I rrept, të jetë roja, domethënë luftëtari më I ashpër në sepse normalisht po qëse flitet për ide fituese, atëherë ideja që fiton merr në një grupimi duhet të mbrojtur nga të gjithë. Prandaj nuk mund të qëndrosh tash e luftove brenda grupit, nuk fitoi ideja jote e kundërt sepse është krejt normale dhe ti dalesh jashtë pasaj dhe ti gjuhesh përsërish pistate. Këtë për mendimin tim këto s'ka punë as me Ramën, as me Bashën, as me Berishën, as me cilin do qoftë. Meq që përmendë Zot Berisha, si interpretoni heshtjen e tij në këtë situatë? Unë besoj që Zoti Berisha ka pjekurinë e mjaftueshme, madje unë do thoja të tepruar, në politikë,
dhe sot ai do të lej Zotin Basha dhe të gjithë të tjerët të bëjnë çfarë të jenë të Zotit me bë dhe në fund fare ai që do të fitojë do të ketë edhe bekimin edhe mbështetjen e Zotit Berisha. Sigurisht jon kuptimin le rrokupuj të derdhet mbi sakatohen dhe në fund fare do kap atë të fundit. Por që Zoti Berisha e di fare mirë që kjo parti nuk mund të ripërtrihet nëse Zoti Berisha do të jetë përsëri ndikuesi, do të jetë përsëri orientuesi, përsëri njeriu që do I vendosi dhe do I lëvizë manekin gjithë pjesëtarët aty. Jo. Zotëri, po unë kam mbyll ciklin tim, e kam deklaruar që kam mbyll ciklin tim. I pari partisë është ky. I dyti, I treti, I katri, I pesti, gjithë ju jeni pjesë e partisë, pa. Qofsi ju keni I shert, zgjidhni me njëri tjetrin, se në fund fundit më e pastër, më e fort, më e shëndetshëm të dali partia. Dhe unë besoj është zgjedhja më e mirë që mund të bëj, domethënë plaku I shtëpisë, plaku I vjetër I shtëpisë I mençmi për të leju që të ripërtërihet, të riformsohet trupi, le të themi I brisht, I goditur, I sakatuar I Partisë Demokratike sot, për të dalë më I fort. Të fajon të falenderoj sot, të kisha të kundërshtrim. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ishim me nënkryetarin e Partisë Agrare Mendaliste, Zotin Arben Tafaj. Unë le takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.